Ligor Laçka ka rrezikuar të përfshihet i tëri nga flakët në banesën e tij, ndërsa fal komshinjve të cilët kanë improvisuar pritse me tentën e diellit të një shërbimi funeral. Laçka sot është në jetë dhe po trajtohet në spitalin Nën Tereza, në repartin e djegjeve. Por çka ndodhur, cilat janë pasojat dhe si kujtojnë komshinjt atë moment? Deri në mbrëmjen e djeshme, kjo porthyrëse e apartamentit kishte një familje e cila kryente një jetë normale, ndërsa sot, siç e shikoni nga pamjet, gjithçka është shkrumbuar. Televizioni e një report ka mundur të siguroj dhe pamjet ekskluzive ku i zoti kësaj shtëpie, Ligori, është detyruar të hidhet nga kati i katërt i balkonit dhe vetë falëndimës së disa qytetarëve të cilët kanë një shërbim funerali në katën e parë, ka mundur të mbjetojë. Ai ka djegje të shkallës të lartë, rreth 60% e trupit është i djegur. Ndodhet në reanimacion në spitalin Nën Tereza. Gjithçka ka mundur të mbyllet pa pasojë në njerëz, por në dëme tepër të mëdha materiale, siç e shikoni, një apartament i shkumbuar tërësisht dhe tre apartamente tjera me dëmtime tepër të mëdha. E mbajtën çunat poshtë me tendën, i thonë hidh ose të presim ne, hidh ose të presim ne dhe se përfundim e pritëm. E pritëm. E pritëm. Arritet ta shikoni gjithë skenën si po e pam. Tmerr, tmerr. Mos ta kishë prit. Lysh qeni umblon. Tamam. Kështu, u ja la çu. Un thash se ishte djali. Un thash se ishte djali. Djali po ai kishë qeni zoti shtëpis. Në një gjendje emergjence, personat e këtij shërbimi funerali kanë mundur të çmontojnë tendën, të cilën siç e shikoni është e çmontuar, për ta hapur dhe më pas për të krijuar një mundësi mbrojtje personit i cili ndodhej në rrezik për jetën. Nga një distancë për afër 15 metra, siç shikohet nga kati i katërt deri në katin e parë, në pamundësi për të gjetur një zgjidhje për mos të përfshirë tërë nga flakët, siç e njohin banorët e pallatit, Ligori ka marrë vendimin për t'u hedhur. Është hedhur dhe është pritur pikërisht këtu me tendë. A një raport ka mundësuar këto pamje ekskluzive të hedhjes së personit dhe të pritjes së tij me anë të një tende, pasi zjerfiksja u vonua dhe përpasoi dhe për mos të agravuar situata deri në humbjen e jetës, u gjet një zgjidhje sado rastësore, por e dobishme për një moment për të siguruar jetën e një personi. Ligor Laçka banonte prej afro 2 vitesh në katin e 4 në banesën në rrugën Njazi Meka, ndërsa jashtë kamerave mjekët e reanimacionit në repartin e djegjeve thonë se ka dëmtime të rënda, por fatmirësisht ndodhet jashtë rrezikut për jetën.